Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të dashur miq dhe do fokusohemi tek humbja e dy vajzave. Do risjellim në fokus mbrëmjen e sot me historinë e Sonila Kryeziut dhe Nertila Osmani, të cilat humbën këtu në vitin 2004 nga Tirana. Me mua në studio janë nëna e Sonilës dhe nëna e Nertilës. Zonja Liri Kryeziu, nëna e Sonilës, mi mbrëma dhe mirëserdhe në këtë studio. Mirëma, përshëndetje. Për e të parë jeni në këtë studio dhe pse ne kemi trajtuar historinë e vajzës tuaj, kur kemi folur dhe për Nertilën. Përshëndesë dhe nënën e Nertilës, zonjë Lumie, mi mbrëma dhe mirë se erdhe. Sërish të bashkë në kërkim të vajzës. Por fillimisht, do ndjekim një material për të kuptuar se si kanë humbur dy të rejat, 24 vjeçaret e asaj kohe këtu në Tiranë dhe rikthehemi në studio për të marrë fyer sërish historinë këtë herë zonja Lirie. Historia e zhdukjes së dy shoqeve nga Tirana, Nertila Osmani dhe Sonila Kryeziut, është bërë publike edhe më herët në media. Kjo është nga ato histori që ende bëjnë njohur edhe sot, për faktin e zhdukjes së mistershme, pa lënë asnjë gjurmë të të dyja vajzave. Nertila Osmani ishte vajza e vetme me dy vëllezër të familjes Osmani, të cilët që herët kishin emigruar në Gjermani. Pas 10 vitesh emigrim, familja Osmani kthehet në Tiranë në gusht të vitit 2000. Një vit më pas, Nertila fillon punë si banakire në një lokal që sot nuk ekziston më në zonën e Ish-Bllokut. Gjatë kësaj periudhe lidhet me një djalë me emrin Arben Hoxha, ndërsa vendosin të bashkëjetojnë duke marrë një shtëpi me qira në zonën e Laprakës. Në vitin 2003 vjen në jetë vajza e tyre Diana. Arbeni aso kohë ishte i papunë dhe një vit nga lindja e vajzës, Lumia, nëna e Nertilës e merë në banesën e saj, Nertilën bashkë me mbesën e vogël, pasi Arbeni vendos të largohej drejt Gjermanisë. Para largimit, Arbeni kërkon të takohet me Nertilën tek dogana. Nertila merë telefonin e të ëmës me vete dhe ikon për të pirë një kafe me bashkëjetuesin e saj, Arbenin, ndërsa atje debatojnë me njëri tjetrin. Pas këti debati, ata largohen në drejtime të ndryshme. Nertila ikon tek shoqja e saj, Sonila Kryeziu. Ajo njofton në telefon tek një fëmijë e saj, duke i thënë se nuk do të ktheheja atë natë në shtëpi, që e ëma të mos merakosej. Të nesërmen Arbeni shkon në shtëpinë e nënës dhe e pyet se ku ndodhej Nertila. Lumia i kërkon atij llogari se ku ndodhej vajza e saj. Pasi në dijenin e Lumies, Arbeni ishte personi i fundit që Nertila kishte takuar. Lumia shkon më pas në shtëpinë e shoqes së Nertilës, Sonila Kryeziut, dhe aty mëson se edhe vetë Sonila ishte larguar atë natë, pasi një djalë me emrin Dani nga Durrësi e kishte marrë në telefon. Sonila kishte dalë nga shtëpia rreth orës 20:30 të mbrëmjes, më datë 11 mars 2004. Lumia gjithashtu mëson edhe për debatin që kishte patur atë natë Nertila me Arbenin. Sot, zhdukja e dy mikeve mbetet ende një mister. Vajzës 15 vjeçare i mungon nëna e saj Nertila, që s'mundi ta shihte tek rritej. I ati Arbeni, gjithashtu që përfundoi i vrarë në vitin 2005 në Lushnje. Sikundër i mungon familjes, edhe Sonila Kryeziu. Për fatin e bashk moshatareve, që sot janë rreth 40-tave, për të cilat nuk dihet ende asgjë. Zonja Lirie, nisim bashk intervistën. Ju kujtohet 11 marsi vitit 2004, çfarë ndodhi me Sonilën dhe Nertilën? Po. Më datë 11 mars të 2004-s, unë në atë kohë me isha me tregti. Dhe Sonila, bashkë me të motrën e vetë, Rominën, kanë ardhë ke puna ime, për të pirë një kafe se vazhdimisht vishin. Ullën për të pirë kafe në të, edhe ndërkohë i bi telefoni Sonilës, e thot, mami thot, unë po largohemi qikto se më thiri një shok, thot, sa të shkoj, thot, pi një kafe edhe do vi. Bashk me ka qenë pra motrën e vetë. Jo, bashk me motrën e vetë me Rominën. Ora ka qenë, ju kujtohet? Ora ka qenë 7 e darkës. Mbazdite, po. Mbazdite. Edhe nisen të dyja këto, e merë në telefon këj Dani. Dani nga Durrësi. Nga Durrësi. Ka shtë dhëna kemi për këtë zotri? Urdra? Kemi shumë pak të dhëna për këtë zotri, se e ka rëfyër dhe nëna e Nertilës. Po, do t'a shpegojnë që të gjithë. Në po. Edhe merë dhe të motron Sonila, thot, hajde thot, se dëshkëm të takojmë thot, një shok thot, Danin.
Mi po nuk i tregon Dani Sonilës që është edhe Nertila. Nuk i tregon. Edhe kur shkoj, sepse Romina është dëshmitara e gjithë kësaj. E gjithë sa historie, po. Ashtu. Më thot, nuk vono mami, thot, erdha, thot, sa ta takoj, thot, këtë shokun, thot, dhe erdha. Nisën atje, shkojnë, shofin Danin aty me Nertilën. Edhe i thot, Sonila, pse më gënjeve, i thot, më thej që jam... Ja, nuk du të përmen emra ta shqiptu. Ok, me një tjetër femër, po. Pa përmen emra. Po. Edhe, do hikte Sonila, hajde këtu, i thot Nertila, ulu, i thot Nertila. Edhe ulen aty, bëjnë muhabete bashk, dhe muhabete që kanë bërë bashk, se i ka dëgju e motra vet, kanë qenë për Maqedoni. Nertila dit kështë qenë shumë e mërzitme, po? S'kishte pas ditë lindje në gocës, një dy ditë para, edhe i kishe bërë telefon Danit, që hajde më takot pim një kafe bashk. Danit i kishe kërku që vetëm ke Sonila kam besim. Më thirë Sonilën, thot se vetëm Sonilën, ke ajo kam besim. E konsideron të mika? Ishin mika ato. Po për një kohë, do më thonë, kohë të fundit ta ishin largu pak, sepse Nertila kishte një status tjetër, ishte me fëmijë, nërsa kjo ishte... Beqare. Po? Kjo ishte përkushtu fëmis, edhe i thot Danë sot që unë vetëm ke Sonila besoj. Nëse ule Sonila në tavolinë, bëjnë muhabete këto. Muhabete, si shtregon Romina, goca ime e vogla, kanë qenë për Maqedoni. Që do të thot? Donisë ishin drejt Maqedonisë? Po, drejt Maqedonisë. Pin kafen, edhe Nertila bashkë me Sonilën, Dani ikën largohet, Nertila bashkë me Sonilën, kthejnë dhe sjellin Rominën në shtëpi. Sjellin Rominën në shtëpi. Motrën e vogël. Motrën e vogël, e dalin prapë të dyja. I thotë, çuni jemi, thotë, ku po ikni, thotë, ja, thotë, Nertila, do dalin, thotë, pimi kafe, nuk vonomi, do vim shpejt, thotë. Thotë, çuni tim. Dolën me pi kafe, prist ora 10, s'ka, prit ora 12, s'ka, në orën 12, telefoni i Sonilës ishte fik, nuk punon të mo. Kër i ra në orën 10, që i ra quni, po? Tha, ja tha, erda, tha. Sa po pimi kafe, tha dhe erdhen. Kjo ka qënë telefonata e fundit? E fundit fare në orën 10. Pastaj në orën, kër i kemi ra më mrapa, telefoni nuk punon të mo. Telefoni. Ishte, dilte i fik telefoni. Dhe më thonë atë natë, humbën të dyja vajzat. Humbën të dyja. Të nesme në mëngjes vjen Beni, se i thotë, qunit, po ti thotë, ku e ke Beni, i thotë, që ke dali, thotë, Nertilës. Nuk është të Beni, thotë, Beni është Maqedoni, thotë. Beni bashkëshorti, bashkëshorti Nertilës, po? Nuk është Beni, thotë, Beni është në Maqedoni, thotë, po ti si ke dalë, po ja dora me pi një kafe. Zonja Lirie, të lutem, do ndalemi pak tek momenti kur të dyja vajzat po konsumonin një kafe me një zotri emrin Dani nga Durrësi. Po, do dalë Në prani ka qenë edhe vajza juaj e vogël. Po, ka dëgjuar bisedën që do largoheshin drejt Maqedonisë. Po. Për atë natë bëhesh biseda, do niseshin në Maqedoni një ditë më vonë. Do të them, më jep detaje më shumë. Jo, vetëm do të them që ishte muhabet për Maqedoni, po se kur do niseshin, nuk kanë ju gjë ajo. Pra dy të rejat në atë kohë doni të largoheshin drejt Maqedonisë për të nisur punë në këtë shtet. Po. Siç e thash, nuk u ra më telefoni mas orës 12, të nesme në mëngjes na vjen Beni, bashorti i Nertilës, edhe i bi derës, bum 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 bum, del çumi, çka ka thot. Nertila thot, ku është? Po ti thot, këtu je, i thot, ti je në Maqedoni, i thot Beni, i thot vllajim. Si që kështë thënë Ertila, një natë për para. Vllaj Sonilës, ti thot, po, jo mërë qa Maqedonie, jam këtu, i thot. Po, ato thot, ka ndalë të dyja, tha edhe si janë këtu, tha. I thot shuni, e, nëjse ma në atë moment në dalim, ne kërkojmë në për lokale, e këshu, nuk... Qatë natë, atë natë. Qatë natë,
Qatë natë, dhe unë të zhëlloj kontakti. Unë të zhëlloj kontakti, qatë natë. Zunja Lirie, jeni lidhur me këtë Danin? Po. Se shumë e rëndësishme? Po, shumë mirë. Këtë Dani, kemi shku bashkë të dyja me Lumen, kemi qenë të dyja me Lumen bashkë. Nuk e kemi gjetë atë dite nuk e kemi gjetë në Durrës. Kam shku unë vetëm pasaj, kam shku vetëm unë. E kam taku, e gjetë Adanin aty, e kam taku, edhe i thashtë të lutëm, i thashtë më të regëll, thashtë të vërtetën, i thashtë më për Sonilën. Më është betu aji që unë tha, Sonilën tha, i kam për cilëta për shpisa, dhe nuk di gjë më, tha, se qa është bëtha me Sonilën. Më betu, do më thonë, më betu që nuk ka, nuk di gjë më, tha, sepse unë i përcolla për në shpi të dyja, tha. Në realisht, si pas vajzës së vogël, vajzës tuaj të vogël, ai ka përcjellë për në shtëpi. Vajzat kanë ardhur në shtëpi dhe kanë ridalë sërish nga shtëpia. Ka përcjellë ai për shtëpi. Të dyja. Të dyja bashkë erdhën në shtëpia ime që sollon Rominën. Edhe tha gjallë bota keq sa Sonilën sa, nuk do t'i bëj ata sepse unë ta kam kaluar mirë ta me Sonilën. Nuk kam pse t'i bëj keq sa asaj, apo më vjen keq sa që kanë ardhur kështu. Mu betu që nuk kam, do më thonë, gishtë në këtu. Në zhdukjen në humbjen e dy vajzave, të cilat janë shprehur atë natë se donin të largoheshin drejt Maqedonisë. Doshin të largoheshin... Vetëm kaq? Vetëm nga Nertila që ishte e mërzitme. Ajo atë natë ka qenë shumë e mërzitme. Ju kujtohet? Atë natë. Pse Nertila ka qenë e mërzitur atë natë? Ka pasur ndonjë problem? Ata janë zi në lokal. Me kërzë? Kur ka dalë vajza e me Merbenin, ata ishin zi në lokal, se unë këte ka marrë ne... Pra, ajo ka pasur konflikte me bashkëshortin? Konflikte me Benin. Me bashkëshortin? Dhe me thamë, Benja, erdhe e mori Nertilën, dole në pini kafe, ma lanin gocën musit. Bajzën e bogën të Nertilës, po? I prita unë atë natë nuk erdhen fare. Në nesër mjesë më ka arë Beni këshpia. Kun ka arë Beni këshpia, thash Beni po Tila. Tha ne, tha o zinë, tha o këra mund, tha ja miko. Thash ty me tik Tila, thash nga dure, s'ka shansi, thash. Pra, Nertila në 11 mars ka dalë së bashku me bashkëshortin e saj, ku kam pasu një konflikt, më pas janë darë dhe Nertila është lidhur me një zotri e Midani nga Durrësi, ku më pas ka shkuar edhe Sonila vajza juaj, të cilat janë i këthyre në shtëpi, kanë ridalë dhe nuk dihet asgjë për fatin e tyre. Kanë shtëpi dhe kanë dalë prapë dhe nuk u kthyen më të dyja. Kanë kaluar shumë vite, plot 15 vite. Në këto 15 vite keni marrë ndonjë informacion? Dhe më thonë, një bumi madhë telefonata është kanë në përmjet informacioneve, në përmjet emisioneve, po asë gjë konkrete. Asë gjë konkrete? Asë gjë konkrete. Nuk ka pas. Ende, nuk dihet asë gjë për fatin e dy vajzave. Asë njëra, asë tjetëra. Regjia në këto momente do t'japi pasaportat, fotot e këture dy vajzave, të dashur miq. Mbrëmjen e sot me jemi në kërkim të Sonila Kryezdhiut, është 40 vjeç. Vendlindja Tiranë ka humbur në 11 mars, në fakt foto që po ndjekim është Nertila Osmani, edhe ajo është 40 vjeç, Vendlindja Tiranë ka qenë 24 vjeçe kur ka humbur kontaktet me familje 11 mars 2004. Është nëna e një vajze. Do të kalojmë në pasaportën televizive të Sonila Kryezdhiut. Edhe ajo është 40 vjeçe. 2 ditë më e madhe, 3 ditë më e madhe është se Nertila në moshë. Sonila është 40 vjeçe dhe ajo humbi kontaktet me familje në 11 mars të vitit 2004 nga Tirana. Nuk dihet asgjë për fatin e dy mikeshave, Sonilës dhe Nertilës, edhe pse dyshohet se mund t'jenë larguar drejt Maqedonisë së Veriut, pasi janë shprehur në atë vit se kishin dëshirë të largoheshin drejt Maqedonisë, por ende nuk dihet e vërteta. Të dashur miq, nëse dini historinë e këtyre dy vajzave, Sonila Kryezdhiut dhe Nertila Osmanit, jeni të lutur qoftë anonim të lidheni me emisionin Pa Gjurmë për të dhënë një informacion. Kanë kaluar 15 vite dhe nuk dihet asgjë për fatin e tyre. Eduard, historinë e dy vajzave kemi trajtuar në emisionin Pa Gjurmë. Në fakt kanë mbritur telefonata, ta themi mbrëmjen e sotme, për Nertila Osmanin, për në Londër, në Angli. Dyshohet se Nertila Osmani, kjo 40 vjeçare, ndodhet aktualisht në Londër, por ne ende nuk kemi arritur në gjurmët e saj dhe ta verifikojmë deri në fund të informacion. Ju vetë çfarë dyshoni nga kjo histori që dëgjuat? E dëgjuat nënën e Sonilës, zonjën Liri, që e rrëfeu me detaje mbrëmjen e sotme. Odeta, po. Në momentin që të dy vajzat kanë bërë planin për të ikur në Maqedoni,
Me sa duket nuk kanë marrë as pasaportat për t'u larguar për Maqedoninë. Nuk e di, pyesim nënat, kanë pasur me vete? Imi ka pas pasaport. Ka pasur, Sonila ka pasur pasaport. Mande vazhdimisht pa pasaport. Ndërsa Nertila? Nertila jo, nuk ka pasur. Pra, me qënë se ato janë larguar të dyja, do të thotë që ato nuk janë larguar nga pikat e kalimit kufirit që mund të verifikoj nëse kanë vajtur në Maqedoninë e Veriut apo nuk kanë vajtur. Pjesa e dytë është sepse ato mund të jenë larguar nëse nuk kanë pasur në i profesion tjetër që në atë kohë në Maqedoninë e Veriut shkonin shumë këngëtare shqiptare që punonin në disa lokale të natës. Më falë, dhe bërë mirë që e nxore pikërisht këtu për profesionin dhe punën. Do larkoheshin drejt Maqedonisë, çfarë pune do bonin si pas vajzës së vogël? Nuk kanë forse çfarë pune do bëshin, vetëm që destinacioni ishte Maqedonia. Vëtë në aqë ka një gjithë, distancioni Maqedoni. Dhe jo më shumë, po Eduard. Sepse zakonisht në atë kohë largoheshi disa që ishin kërsimtare, pra valtare, ose nga këto që punonin si... E për klabet e natës, se kuptoj, qartë. Në klabet e natës në balet dhe këngëtare. Ndërkohë që me sa dëgjova nënën e Sonilës, nuk kanë mbaruar këto shkollat e muzikës që mund të shfrytëzoheshin atje ose të shfrytëzonin profesionin e tyre ose ato virtytet e tyre për të këtë. Atëherë këto janë nisur o drejt Italisë, pasi edhe telefonatat vinë më shumë drejt Perëndimit për të dyja këto vajza. Po, si sa brenda Ballkanit, e vërtet është. Dhe këto më... Kuptohet që edhe trukimi që është bërë në ato bisedat që ka qenë edhe motra e vogël e Sonilës aty, për të humbur gjurmët ato kanë diskutuar për Maqedoni, për projekti i tyre dhe plani i tyre ka qenë për në Perëndim. Eduard, nëse vërtet janë trafikuar, e marrin të mirë qënë që dy të rejat 24 vjeçare në ato kohë janë trafikuar diku, sot janë 20 vjeç. Atere, çfarë i pengon, pse nuk lidhen me familjen, atere, me nënat e tyre? E para njëherë duhet të dim që nëse këto janë trafikuar dhe nëse kanë pasur, kanë gjetur forca në vetvete që të largohen nga ky lloj profesioni i rrugës për të apo diçka e keqe ka ndodhur brenda territorit të Shqipërisë dhe vajzat s'kan mundur dot të dalin fare. Jo, s'ka mundësi që të kenë humbur të kenë ndodhur gjë e keqe këtu. Mundësia më e madhe është që të ketë ndodhur gjë e keqe, nëse mund të ketë ndodhur, sepse nuk e dim neve, është jashtë kufive të Shqipërisë, që do thotë nëse këto janë shfrytzuar për një periudhë kohë të caktuar nga tutor të ndryshëm dhe nuk kanë gjetur forca për të dalë nga ky rrjet, për të shputur nga ky rrjet, atëherë ato mund të kenë mbetur dhe viktimë e këtij shfrytëzimi. Por gjithsesi, avokatët ju e dëgjuat me vëmendje në zonjën Liri, e cila tha në orën 22 të mbrëmjes, vllai e ka marrë në telefon dhe e ka thënë se shumë shpejt do vinë në shtëpi. Dhe pas 2 orëve telefoni i saj rezulton i fikur. Prandaj mund të dyshojmë që ka ndodhur diçka e keqe edhe brenda territorit të Shqipërisë. Jo, nuk kishte arsye të ndodhte këtu sepse plani i tyre ka qenë i mirë detajuar për të larguar nga territori i Shqipërisë. Nuk është se si rezultati i konfliktit që mund të ketë pasur Nertila me bashortin, me ish bashortin e saj, të ketë sjellë dhe këto pasoja. Nuk ka asnjë motiv, por dhe nëse do të kishte ndodhur gjë e keqe, deri sot mund të ishte zbuluar. Mund të ishte zbuluar ajo ngjarje. Më leju ta pyes nënën, zonjën në Lirie. Keni bërë verifikime në polici, në sistemin TIMS, a ka dalë Nerti, më falni, Sonila jashtë territorit të Shqipërisë? E keni verifikuar ndonjëherë? Hyrjet, daljet, me emrin Sonila Kryeziu? Unë kam bërë denoncim në prokurori, e ka dosjen në prokurori, me Etusin kam bisedu, me Etusin që kishte dosjen e dy vajzave, po? Sonilës, se unë kam bërë denoncim, nësa Nertila nuk ishte dosje. E ke bërë më vonë denoncimi, po? Edhe dosjen ai e ka myllë si çështje, e ka kalu në drejtorinë e policisë, edhe dhe më thënë ka me modifikacion rëmbim personi. Rëmbim? Kjo është shumë e rëndësishme. Rëmbim personi. Odeta, nëse ai e ka vënë për rëmbim personi, sepse ai paska vënë akuzën, atëherë ajo duhet kalonte në proces gjyqësor dhe procesi gjyqësor pasaj duhet ta zbardhë se kush mund ta ketë rëmbyer Sonilën. Por unë mendoj se mund të jetë një mbyllje dosjes pa autor,
e cila është, ka zënë plurë sot, sepse i thonë 15 vjetë, që kjo dosje nuk ka vajtur në gjyq, nuk ka dalë me një vendim nga gjykata që kjo shtetase është e humbur, sepse pa. Kjo rezulton, besoj sot, në regjistrat e zyrës e gjendjes civile atje ku banon dhe e jema, mund të regjistrojnë në certifikatën familjare dhe Sonila. E pyesin familjen, është emri Sonilës ende në certifikatën familjare dhe Inertilës. Pra, do por tot... ajo që është më rëndësishme, që është detaj shumë i rëndësishëm, është trequr një certifikat vite më pas, kur ka humbur Nertila me emrin Nertila Osmani, certifikat personale, që do të thot vetëm personi ka të drejtë ta marrë këtë dokument. Ligjërisht vetëm personi, po duke parë nivelin e korrupsionit. Këtu, ju e lidhni me korrupsionin. Patjetër, nuk e lidhni që mund të qenë vetë Nertila, jo, që mund ketë ardhur dhe ka marrë këtë certifikat. Absolutisht jo. Nuk e besoni. Jo. Dhe s'ka si të jetë të ndodhja që ta ketë marrë Nertila ose Sonila, pasi nëse ato do të shkoni në gjendje civile për të marrë një dokument të tillë, ato mund të bërnin dhe një telefonat ose mund të dukeshin nga dikush. Eduard, nuk është trequr vetëm një herë certifikat për Nertila Osmani pasi ja ka humbur. Ka ndodhur disa herë në gjendje civile ku nëna ka shkuar dhe i kanë thënë që ka ardhur vajza dhe ka trequr certifikat. Dhe këto janë shenja jete që jepen për Nertila Osmanin. Por është e rëndësishme të verifikohet edhe Sonila Kryeziu për të parë stemi Teams, hyrje dhe daljet, pasi vajza në momentin që është larguar ka pasur një pasaportë me vete. Unë nuk e pranoj këtë version. Sepse nuk ka mundësi që të shkonte vajza të merrte gjithmonë një certifikat në zyrën e gjendjes civile. Mos thoni asnjëherë kur, nuk dihet. Jo, unë nuk e besoj, sepse ka dhe një logjik të thjesht që nëse vajza do shkonte të merrte këtë certifikat, përse do t'i duaj kjo certifikat? E para dhe nëse banon... Nuk flasim për vitet e fundit. Dhe nëse... Flasim pas 2004-ës. Sigurisht. Mund t'i nxjerr një pasaport, mund t'ketë dalë... Dhe nëse... Po, edhe njerë, nëse pas 2004-ës, në momenti që kanë humbur të dyja këto vajza, janë nxjerr disa certifikata, janë nxjerr për një motiv. Atere, nëse janë nxjerr për certifikata... Këtë duam të zbulojmë. Dhe është prodhuar një pasaport, do të thotë që kjo pasaport që është prodhuar ka dhe gjurmët e gishtave. Por ne dim fort mirë që janë prodhuar shumë pasaporta në të zezë, e vërtet, duke bërë dhe falsifikime. Emër të personave të humbur, që rezultojnë të humbur. Pra duke dhe... i vënë emrin, pra duke i vënë emrin e këtyra dy shtetasve dhe duke vënë fotografi tjetër për t'i përdorur për femra të tjera, të cilat janë trafikuar jashtë. Kjo ndodh në Shqipëri pasi kanë pasur shumë familjarë në të studio që ma kanë shprehur këtë gjë që është shfrytëzuar nga një person tjetër, nga një person i dytë pasaporta e djalit apo e vajzës që rezulton i humbur për atë familje. Por që unë i kërkoj, më falo, Deda dhe një shprehje kam, unë i kërkoj të dyja familjeve që t'i drejtohen përsëri organeve lizbatuese, prokurorisë, për të verifikuar çfarë kanë zbuluar prokurorët në dosjet e tyre për të dyja këto shtetase, dhe të dalin me një vendim duke mbyllur dhe dosjet duke mos i lënë në pluhur atje, sepse vetëm ato mund të zbulojnë fatin e të dy shtetasëve. Të falenderoj, Eduard, për gjithë komentin dhe këshillën që dhatë për këto dy nona që janë kërkim të vajzave. Zonja Lirie, ju vetë çfarë dyshoni se mund të ketë ndodhur me Sonilën? Kur themi Sonilën edhe Nertilën, pasi nëse zbulojnë diçka për Sonilën, automatikisht dhe për Nertilën. Tashi nuk e di çfarë të them. Meni jam shko gjitha ne, më shkon, në njemi. Nuk e di që të them. Them se janë gjallë, them se do të këtë nëmë dhe ndi qka tjetër. Por unë them, në rrasë do dali njëra, do dali dhe tjetëra. Sepse të dyja kanë qenë bashkëkëtare në këto rrugë. Po u gjetë njëra, dhe të rrimisht do dali dhe tjetëra. Do ketë gjurmë edhe për tjetërën. Do ketë gjurmë, do binë gjurmët e njëra tjetërës. Zunja Lumie, ju vetë çfarë dyshoni? Kishtë arsye Nertila të largohej në këto formë, të linte vajzën e vogël? Ka qenë shumë e lidhur me vajzën e saj. Ka qenë shumë e lidhur, sa unë kur e mësha gocën në shtëpi, janë 5 mjesit, më thotë, më bjerë vajzën se s'kam fjetë të natën. Bele i shoqi, sa herë i thotë, hajde ti la ti ikim në Itali, t'ja lem gocën nanës, për mu, po. Mamit. Pa gocën, më thotë, s'levizi kamin, më thotë. Ikim, po t'marë dhe gocën, se t'mama i mami gocën mu. Kanë ardhur informacione për Nertilën se dyshohet se mund të jetë në Angli, e thash dhe pak më parë, po ende nuk e dim. Ke një mesazh mbrëmjen e sotme? Nëse vërtet të shëndoshe mirë, mund të na ndjeki. Çfarë do i thosh
Nertiles nga kjo studio. Nertiles i them qoftë sa është gjallë, për hatër të sa i vajtë. Se jo për mu. Se e për dita dite, se për. Që ta shma shërritur. Në rritë. Dhe fatë ke ishtë nuk një asë nënën asë babajnë. Ka shpresa shumë. Ka shpresa se një ditë do ta gjejnë në saj. E urojmë të gjithë, e urojmë të gjithë. Sot kur erdhën, tha inshallah nën, thotë, e kanë gjetë. Rrinë me shpresa. Zonja Lirie, edhe ju, e keni një mesazh mbrëmjen e sot me për Sonilën? Për Sonilën. Në rast se Sonila është në jetë dhe na ndihmon, i them Sonilës, ti harroj të gjitha, të harroj të kalumen, të kthehet, të jetoj jetën, për para se të bashkohet me familjen si që kemi qenë. Dhe ndonjë, dikush që din një të vërtet të Sonilës të na njoftojnë. Në përmjet e redaksis, numrat tonë telefonit janë ke redaksia. Absolutisht. Qoftë dhe anonim. Qoftë dhe anonim, qoftë një lajmë i mirë, qoftë një lajmë i keqë, mjafton dim një të vërtet që ta dim. Të zbuloni të vërtetën. Të zbulojmë të vërtetën si është e vërteta. Nuk karen si se si. Se u thonë 15 vite. 15 vite diçka ka ndodhë në jetën e tyre. Ose jetojnë, ose kanë kriju familjen e vetë, në rrasë ato kanë kriju familjen e vetë, pak në një telefonat. Ti digjojmë zërin, edhe ne të qetësojmë, sepse jemi drejt, i atë i iku një vit, mas i ke Sonilës në rojet. Paktën, dhe unë kur të në rojet, se e smur jam, paktën kur të në rojet, ditë ti përgjigjem dhe ati atje. Sepse iku pa Sonilën, pa ja dëgju zërin asaj. E vrau shumë i kja Sonilës atë. Mërëna vitit a i në rojet. Uroj dhe shpresoj të asbardhim historinë e dy vajzave me shpresën që dhe mbrëmjen e sotme do të marrim informacione. Ju falenderoj që u pata mbrëmjen e sotme në këtë studio, do jemi bashkë në kontakt. Falenderoj shumë, Odeta, për emisionin, bëni një emision të mrekullueshëm, aq i vështirë dhe aq i bukur. Falenderoj zonja Lirie, të falenderoj zonja Lumie. Të falenderoj Eduard. Të dashumish, kemi ardhur në fund edhe për mbrëmjen e sotme. Bashkë do të takohemi nesër, mos harroni, live këtu në Report TV me të tjera histori për njerëz të humbur që s'kan kontakte me familjen e tyre. Deri atëherë, natën e mirë.